Unë jam Alisa Gjara Faqe, jam embriologe pranë spitalit special për ginekologi dhe obstetrik European Clinic në Gjakov. Sot do të flasim për spermogramin, për rëndësinë e tij, si dhe për dëmtimet e molekulës o ADN-s në kromozomet e spermatozoideve. Spermogrami është një analizë thjesht, por me një rëndësi të madhe, e cila përcakton infertilitetin tek mashkujt, po ashtu përcakton edhe funksionin e testiseve. Më anë të analizës së thjeshtë të spermogramit, ne mund të përcaktojmë disa parametra, siç janë vëllimi, numri i spermatozoideve për mililitër ose për qëndrimin e tyre, mund të përcaktojmë morfologjin, po ashtu mund të përcaktojmë edhe parametra tjerë, siç është edhe lëvizja e tjera. Së fundmi, në spitalin ton European Clinic, kemi filluar të analizojmë edhe dëmtimet e kromozomeve të spermatozoidve, pra ADN fragmentimin. Kjo analizë mund të realizohet nëpërmjet një sistemi të digitalizuar, mikrooptik që quhet CASA system. Ky sistem për të parë po përdoret në Kosovë, nga se në të kaluarën është punuar në përvendet e rajonit. CASA system është një sistem teknologjik i digitalizuar dhe i standardizuar sipas manualit të 5 dhe të 6 të publikuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Nëpërmjet këtij sistemi ne mund të analizojmë edhe parametrat si që janë vëllimi, numri spermatozoideve në mililitër, lëvizshmëria, morfologjia, si dhe dëmtimet e kromozomeve të ADN-s në spermatozoide, gjithsesht ADN fragmentimi, që është një analizë shumë e rëndësishme për një diagnozë sa më të saktë për çiftet që duan të arrijnë një shtatzani të shëndetshme. Analiza e fragmentimit të ADN-s ose dëmtimit të ADN-s në spermatozoide nuk mund të analizohet me një analizë të spermogramit të thjesht. Kjo analizë kërkohet sidomos tek meshkujt, pra tek çiftet që kanë humbje të përsëritura të shtatzanive me rrugë natyrale, çiftet me dështim të përsëritur të procedurave FAM, kur kemi cilësi jo të mirë të embrioneve, çiftet me infertilitet të paspjegueshëm, mashkujt mbi moshën 40 vjeç, mashkujt e trajtuar me radioterapi dhe kemioterapi për shkak të smundjeve kancerogjene maligne, mashkujt me infeksione urogenitale, mashkujt që konsumojnë duhan, alkohol, substanca narkotike, mashkujt obez, mashkujt me varikocell, mashkujt që punojnë dhe veprojnë në ambiente mbi 37 gradë Celsius. Lejoni të theksoj se nëse një mashkull ka nivele të larta të ADN fragmentimit, pra ka nivele të larta të ADN së dëmtuar në kromozomet e spermatozoidit, nuk do të thotë që shtatzania me rrugë natyrale është e pamundur, por që mundësia për një shtatzani të shëndetshme është e redukuar. Pra sa më i lartë jetë indeksi i dëmtimit të ADN-s në spermatozoide, aq më të pakta janë shanset për një shtatzani natyrale. Andaj, Spitali Special për Ginekologi dhe Obstetrik, European Clinic, me një staf të specializuar për infertilitet, i mirëpret të gjitha rastet që i kanë këto probleme.